Rikthehemi sërish në studio me të ftuarin tim të dytë të ditës. Ai është gazetari i RTS Sport, Frymet Asani, i cili ka marrë një iniciativë mjaft të bukur, një cikël telereportazhesh që starton sot në mbrëmjen e ekranit të RTS Sport dhe RTS një High Definition mbi yjet kuqezi. Dëfrim, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje erdhi, mirë mbrëmje. Një iniciativë e veçantë për treguar jetën dhe se nga vin lojtarët kuqezi. Starton sot në mbrëmje me titullin Kam lindur kuqezi dhe titulli i dokumentarit sotshëm është Një gol sa shumë histori. Për kë? Mirlin Daku. Mirlin Daku. Është bërë përzgjedhje e parë e këtij cikli, natyrisht që historia që po bëjnë djemtë e kombëtarës na bëri edhe ne të hyjmë një punë pak më serioze, një angazhim tjetër, për të mësuar jo thjesht ato që ne shohim fushën e blerët, por për të mësuar historinë e tyre, origjinën e tyre, të parët e tyre. Kush i bëri ata? Kush janë trajnerët që u morën pikërisht me momentin kur ata ishin më të vegjël? Kush i ngriti lart ëndrat e tyre? Prindit e tyre, gjyshet e tyre, gjithçka pra fshati i tyre, ata nga vinë? Sepse ne nuk kemi të bëjmë thjesht me një kombëtar të Shqipërisë mendoj unë. Kemi të bëjmë me një kombëtar të shqiptarisë. Pasi janë djem që vinë nga thuajse nga çdo vend i shqiptarisë. Kemi edhe nga Lugina e Preshevës, është Berat Gjimshiti. Kemi nga Kosova që janë jo pak, por janë disa djem. Nga Mitrovica, është Muja. Ramadani është nga Shtimja e Ferizajt. Kemi Berishën nga Prishtina dhe Smale nga Prishtina. Por gjithashtu kemi edhe nga Gjilani Milin Dakun. Kemi nga Macedonia e Veriut 3 djem, është Hasani nga Shkupi. Pra ky dokumentar Seferi nga Kumanova. E hedh postat dhe shprehje. Bajrami që Shqiptaria nuk profesohet dokumentaren. Natyrisht, kemi pastaj edhe nga shumë qytete të Shqipërisë dhe un kam menduar që e kemi titulluar pra për vetë fjalën kam lindur kuqezi, sepse këta djem janë kuqezi, janë për Shqipërinë, për këtë kombëtare që është një dashuri pa kushte, kombëtare e Shqipërisë. Pse pikërisht me Dakun? E nisëm me Dakun sepse goli i tij pak a shumë bëri shumë histori. E para bëri histori sepse ishte goli që ja, po e shohim që vulosi një ndeshje të fituar me Poloninë, që ishte një fitore historike e para zyrtare, sepse kishin vetëm një ndeshje miqësore në 14 përballje që kishin zhvilluar me Poloninë. Ishte një gol që pak a shumë ishte një gol vitrine, vitrine jo thjesht për mënyrën se si u bë, por edhe për faktin që stampoi një fitore që na duhej shumë dhe na kalon kryet grupit. Ndjekim një sinkron mjaft interesant që është pjesë e dokumentarit, do të zbulojmë pak gjëra, jo të gjithçka, por do të zbulojmë pak gjëra gjatë emisionit sotëm që ju bëjnë të dëgjoni të plotë dokumentarin sot në mbrëmje. Nga që një iri i cili ishte poshnje kër ishte lufta, të bartë një tatuazh të tillë, edhe pse se ka asgjë të familje, se ka njohur fare, vërtet tregon shumë. Kjo tregon dashurinë e tij të dhënë nga prindrit, të përquar, është një edukat e cila bartët në breza dhe kjo me një shpresë që Kosova vërtet në breza do të dajë dashurinë, krenarinë për luftën tonë qytetërore dhe vërtet do ta ruaj, jo vetëm të rritë në lëkurën e tyre, po do ta ruaj në zemrat e tyre, siç është Milindi dhe shumë e shumë djem e vajza të tjera që kanë me qindra e mira tatuazhe në Kosovë, duke përjetësuar momentet e lirisë së Kosovës. Kush është dëfrim? Shumë emocionuese, është bashkëshortja e të ndjerit heroit të Kosovës Agim Armadani. Milin Daku ka qenë 16 muaj, ka qenë 16 muaj kur është vrarë pikërisht ky hero, por Milin Daku i është djeg shtëpia nga serbët. Dhe ai është ushqyer gjithmonë me atë dashuri që prindit, gjyshrit dhe gjithë të tjerët i dhanë për vendin e tij, për atë dheun e tij. Mos ta zbulo të gjitha. Jo, kjo ishte jo, po themi, mos ta zbuloj. Që tregoj emocionin, pra sepse tatuazhi Katana 138. Katana 138 ishte pikërisht ky hero dhe ja dedikoi këtë gol heroit të Kosovës Agim Armadani dhe natyrisht emocioni ishte shumë i madh i bashkëshortes, e cila tha që ky është një mesazh i madh, nuk është thjesht për familjen time, por për tritë e Kosovës, për ta dashur më shumë vendin e tyre. Me që jemi tek Mirlin Daku, ka dhe gjëra të cilat ti ke vendosur mos ti transmetosh në dokument telereportazhin tënd, por ke sjell diçka ekskluzive vetëm për emisionin tënd. Ndjekim? Janë në fakt disa telereportazhe. Ky është një moment. Ktu është Mirlin Daku përpara shumë vitesh, ëh, përpara disa vitesh. Po, përpara se transferoi. Kjo është kënga më e preferuar e tij. Shikoni, ai do filloj të këndoj ja. Fillon këtu është babai i tij në makinë, ja. Udhimin e tij e bën gjithmonë me këtë këngë, ka shumë bëzëmë. Pa këngë patriotike, është një njerëz që është ushqyer me këtë patriotizmin ndaj vendit të tij, ndaj e do shumë kombëtarin e Shqipërisë,
dhe ka qenë njeriu më i lumtur kur ka bërë këtë zgjedhje, siç e kanë deklaruar dhe në telereportazh prindërit e tij që natyrisht ne nuk do t'i zbulojmë gjitha sonde. Është bërë një punë shumë e madhe erti, në 2 ditë janë bërë 4 dokumentare, telereportazhe të tilla, falë edhe punës së operatorit Agron Hoti. Një punë shumë e lodhshme dhe nga ana juaj. Natyrisht me grupin e xhirimit, asistentin Dritan Huçi dhe gjithë ata që u angazhuan pikërisht në këtë mision, sepse ishim nga Maqedonia në Kosovë në 2 ditë. Në 2 ditë 4 telereportazhe, duke xhiruar më shumë se 4 orë e 30 minuta xhirime. Me intervista, me familjet e tyre, me prindit e tyre, me fusha ku janë servitur, me shkollën ku kanë bërmësim, edhe shumë gjëra të tjera. Dëfrim, janë 4 momentalisht, 4 telereportazhe, për të gjithë futbolistët. Do tjetë për çdo futbolist, ne ëndrojmë që të shkojmë në Gjermani 2024, Euro 2024, dhe kjo është një respekt që ne bën televizioni, ekrani, kampion i RTS-s, bën për kampionët tanë, kampionët kuqezi që kërkojnë të na çojnë sërish atje në vitrinën e lartë të futbollit evropian. Tani një pyetje, e patet vështirë për të përzgjedhur këto 4 emra të parë? Natyrisht që mes yjesh është vështirë të përzgjedhësh, por gjithsesi vendosëm që të bëjmë më shumë këta të panjohurit sesa në Shqipëri, pra të bëjmë djemt të Maqedonisë së Veriut dhe të Kosovës. Për momentin pra është, do të vinë Daku, Nedim Bajrami, Taulant Seferi dhe Ylber Ramadani. Është edhe Ylber. Janë 4 të parë që po montohen 3 tjerët. Njëri është bërë gati, transmetohet sonde në orën 20 tek RTS Sport. Dhe do të jetë tek RTS Sport, edhe tek RTS Njëshi. Me që jemi tek Ylber Ramadani, ndjekim një pjesë nga dokumentari që ti ke përgatitur për Ylber Ramadanin dhe rikthehemi për ta diskutuar. Ylber Ramadani kom pas në Zënës prej klasës e 5 dhe në klasën e 9. Ishte një ndryshim, 5 vjeqarë, pra ka qenë në këtë klasë, ku dha një kontribut mjaftë të qmurshëm, ishte një Zënës i daluar, por në sport pak ishte i veçantë, nga të gjithë të tjerë, nga të gjithë shkolla. Organizimet që bëke i bënte në shkollë për lojrat të ndryshme, për fesat të ndryshme, ishte gjithmonë një entuziast që e donte futbolin tepër. Ishte mësuesi Ylber Ramadani. Mësuesi i klasës nga e 5-ta deri tek e 8-ta, sepse Ylber Ramadani ka lindur në Gjermani, pastaj familja ka ardhur në Kosovë, aty ai ka kaluar një vështirësi dhe i përpërsi të jashtëzakonshme, ka qenë një familje e varfër, Ramadani kishte do 2 prindit të smur, Ylberi, kishte 2 vëllezër, të cilët punonin, shisnin fruta zarzavate për të mbajtur familjen, por e kishin të vështirë të paguonin Ylberin në akademi. Dhe Ylberi sa herë është hequr nga akademia për hirë sepse s'kishte mundësi ekonomike. Atëherë çfarë bëri? Mori një triko leshi në shtëpi, i hoqi perin, e bëri top futbolli dhe luante me topin në shtëpi dhe në baçe për të mbajtur xhonglime dhe për të ushqyer dashurinë e tij. Atëherë prindit ata e kuptuan që edhe vëllezit që ky nuk e ka më shumë se pasion, e ka mision këtë gjë dhe vendosen me sakrifica që ky të realizonte dëshirën e tij dhe vazhdoi tek Ferizaj, luajti në klubin Ferizajt. Por ky pastaj u aktheu dhe sot ka ndërtuar 3 vila Ylber Ramadani për vëllezërit e tij në shtimje, 3 shtëpi shumë të bukura dhe natyrisht i ndihmon dhe i mbështet shkollën tek shkolla që ishim, që ka emrin Lazgush Poradeci, shumë interesante, kosovaret e ruajn shumë të identitetin kombëtar dhe ka ndihmuar edhe tek objektet e tjera, institucionet e tjera të rëndësishme të fshatit të tij. Dëfrim, nga 4 futbollistët dhe kombëtarët që ti ke përzgjedhur, kush mendon se ka vuajtur më shumë për të arritur majat? Vuajtjet kanë qenë të Ramadanit më shumë. Ramadani. Por natyrisht edhe Daku ka vuajtur sepse Daku nuk u pëlqye në vendin, në qytetin e tij. Dhe ne nuk duam të zbulojmë gjitha, por intervista e nënës së tij ka treguar me shumë dhimbje se si ai nuk është pranuar të luante në qytetin e Gjilanit. Është hequr nga Gjilani dhe pastaj ka shkuar në një skuadër tjetër, po në Kosovë te Hajvalia. Aty shkëlqeu dhe çdo gol që bënte ishte bluzën, siç bëri këtu, për të treguar tjerëve që u vlej. Ja kuptoj. Ndjekim edhe një pjesë nga dokumentari tjetër, ai që flet për Nedim Bajramin, flet kushërir i tij. Përndryshe Gjishi ka dhënë kontribut shumë. E në përkombëtarën, Gjishi ka do që të lush përkombëtarën e Shqipnisë. Insistim. Që ka shumë interesante kjo, po? Gjishi, insistim që të lush përkombëtarën. Si që Gjishi? O Abdil Shakir. Abdil Shakir. Po. Pra ai e ka imponuar pak a shumë. Po, pak a shumë me odhzonte për Shqipnin, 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 te do kur të bohësh, më luaj të luaj për Shqipnin. Mm-hmm. E
e ka quar në vënd amanetin amanet. E gjyshit. Gjyshit është gjallë, në fakt, por ja realizoj dëshirën dhe kjo është i merit vërtet e Nedimit, sepse a ishte i dyzuar mes Zvicrës dhe Shqipëris, por vendosi ta zbaton të porosin e gjyshit ti, edhe pse ishte në skuadrat e para përfaqësu se luajti me Zvicrën, vendosi pikrisht në momentin e duhur t'i bashkojë Shqipërisë. Edhe pse ja ti thoshte që luaj me Zvicrën. Po, natyrisht dhe ka bërë shumë mirë sepse vërtet ai është një futbollist shumë cilësor që na ndroi edhe mbrëm përball Interit me Sassuolën që bëri gol dhe është një lojtar që ka bërë gola fantastik me Shqipërinë. Ka bërë 2 gola, 3 gola me Shqipërinë shumë bukur dhe me Moldavi nga bërë gol, edhe me Çekët ka bërë gol. Me Ishujt Faroe pra është një golshënues që po e ndihmon shumë Shqipërinë për të shkuar drejt Euro 2024, që do të jetë një ëndër e bukur për herë të dytë në historinë e futbollit shqiptar. Në 2016 me Debiazin, uroj që edhe me Silvinjo ta realizojmë këtë ëndër. Duhet jemi me këmbë tokë, duhet jemi me këmbë tokë për ta realizuar këtë ëndër. Mirë, dëfrim telereportazhet do të jenë çdo të hënë dhe të enjte. Të hënë dhe të enjte do të jenë tek RTS Sport, ndërkaq edhe të RTS1 do t'i shohim. Unë dua të falenderoj stafin e televizionit shqiptar, Radio Televizionit Shqiptar, që nga drejtuesit dhe stafin e RTS Sport që ma krijoi këtë mundësi për të realizuar një ëndër që unë kam patur, një pasion që natyrisht e kemi filluar në 2016, tani po e përçojmë dhe po e çojmë në një nivel tjetër, më të lartë, sepse kjo kombëtare kuptohet që ka një stof tjetër, e meriton dhe detyra e një gazetari apo një televizioni është promovoj vlerat kombëtare. Dhe unë them që kjo kombëtare ka vlerat e saj kombëtare për Shqipërinë dhe gjithë shqiptarinë. Në frim, të falenderoj që ishin në studion e Zona 30. Nëjësi, erti, edhe unë të falenderoj për këtë mundësi. Mos harroni sot në mbrëmjen orë 20 në ekranin e RTS Sport, do t'jetë telereportajë i parë, kam lindur kuqezi, një gol sa shumë historik ushtuar Mirlin Dagut. Ne këtu kemi mbritur në fund të emisionit për ditën e sotme, për t'ju lënë takim nesër në orën 18:30 në ekranin e RTS Një High Definition. Miru takofshim.